Albin Iliu ku rreth 50 vjeç ka humbur jetën, teksa mësohet se ka qenë duke punuar në balkonin e banesës së tij në katin e 5. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 13 në afërsi të zonës së Sahatit në Shkodër. Nga sa mësohet, Indieri ka qenë i vetëm në shtëpi dhe dyshohet këtë humbur ekuilibrin duke rënë nga kati i 5 i pallatit duke gjetur vdekjen e menjëhershme. Kanë qenë fillimisht banorët e zonës dhe një efektiv i policisë së Shkodrës që kanë parë trupin e pajetë të 50 vjeçarit. Në vend ngjarje kanë mbritur forcat e policisë dhe grupi hetimor, të cilët kanë nisur hetimin dhe shkaqjet e kësaj ngjarje. Albin Iliu ka qenë pronar një pikë këmbimi valutor në Shkodër. Hetimet e para dyshohet dhe çojnë tek humbja e ekuilibrit gjatë punës që ai po bënte në balkonin e shtëpisë. Ndërsa mësohet se kanë qenë person i qetë dhe i rregullt dhe pa probleme që të mund ketë çuar deri në kryerën ndonjë akti vetvrasës. Hetimi është përqendruar tek humbja e ekuilibrit gjatë punës.